Très gâté. Listen. Qui ce n'est pas facile. Durone, dites-ne et pas artiste. Yo, ce sont des ressources. Chuche pas personne, dites-ne pas artiste. Ne po dojme bo një dokument për pavarësinë e Kosovës. Gjirime tuaja, po ditën e pavarësisë. Një dokument që do t'a bëjnë 2 milion kosovarë. Na dojmë inqizimit të juaj. Për ditën e pavarësisë. Ne po dojmë kontributin tuaj. Ne po dojmë po, se si e festoni ju ditën e pavarësisë. Ditën e pavarësisë kënë me dalë në qendër edhe kënë me hongër torta dhe kënë dhujtë, kënë shtyje, e kënë me kërësit në afia. Gjirojeni me kamera tjeshta, kamera profesionale, e bile bile edhe mundëni me gjiru me telefon. Materialin e gjiruar mund të dërgoni në jetanëkosov.com ose dërgoni me post në adresën tonë Menza Studentve Kati Par Prishtin 10.000 Kosovë. Fundi fundit nuk e nevoj me qenë gazetar me dalë në televizion.